Të nderuar teleshikues të televizorit Koha, selamu alejkum. Pra sonde, jemi në programin e organizuar nga muftinia e bashkisë fetare islame në Tetov, program të cilin e kemi tituluar Biseda Shpirtërore. Sonde me ne e kemi hoxhën ton të nderuar, Afezat Efendi Dautin, i cili ndajti kohë që të jetë në këtë program, besoj se bashkërisht do të kalojmë momente të mira. Mirë se në erdhët, selamu alejkum. Mirë se jo gjeta, alejkum selam, faleminderit për ftesën. Afezat Efendi, pasi që jemi në ditët 10 ditëshin pra e Dhulhijhes, çka mund të na thoni për vlerën e kësaj dhe e këtij 10 ditëshi? Po pra, ashtu siç edhe e dim, gjithse veçma kemi hije në ditët më të mira të vitit, ashtu do të themi, 10 ditët e muajit Dhulhijhes siç janë të njohura tek besimtarët të muslimanët në përgjithësi, jam i bindur se për këto vlerën e këtyre ditëve xhamati apo njerëzit besimtarët janë të informuar edhe nga xhoxhallarët tonë të nderuar në për hutbet e tyre apo në për ligjërata dhe mëgjliset e tyre. Dhe sigurisht se të gjithë njerëzit e dinë se veçma kemi hi në këto ditë. Është shumë e rëndësi dhe interesant se Allahu Gjellëshanuhu e Gjellë Gjellaluhu nga dashuria e madhe që ka ndaj besimtarve, gjithmonë në përmes obligimeve dhe detyrave të cilët i ka obliguar besimtarët, ai mundohet që t'i regulon raportet e ti me njerëzit, me gjunahqarët. Në vend që ne të mundohemi të gjejmë ditë, kohë, mundësi, netë, që t'i regullim raportet tona me Allahun subhanahu wa ta'ala, Allahu Gjellëshanu na e ka dhënë mundësin nga sa ai është i gjithë ditëshmi dhe i din se na jemi njërës të dobet, njërës të cilët nuk kemi mundësi të jemi gjithmonë pagabushëm, e di se na gabojmë, andaj Allahu Gjellëshanu ka caktuar pra ditë të mira, netë të mirë, mujtë të mirë, për të t'i regullu raportet apo për të na shtri dorën e pajtimit që ne të pajtohemi me Allahun Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu që ajtë na i falë gabimet. Pra na kaluam muajin e Ramazanit dhe është folë shumë për muajin e Ramazanit dhe kemi pa që edhe në Ramazan kanë egzistuar disa net që kanë qenë shumë të vlefshme, pra netët e fundit të muajit Ramazanit. E tani ma Allahu Gjellëshanu hu e Gjellë Gjellalu hu, pra tani me ditët që ka caktuar ditë të mire që janë ditët e Dhulhijhes, pra po ashtu Allahu Gjellëshanu ka obliguar disa obligime, disa detyra që neve të praktikojmë ata e me ato detyra të afrohemi Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Pa dishim se janë ditë me vlerë që janë ditë kur krijet një obligim prej obligimeve fetare që ne gjithë e dim e që është e haxhi. Pra një ndër kushtet e islamit. Islamit, pra kushti i pesë i islamit, ku vërtet njerëzit të cilët kanë janë bërë një jetëlim dhe kanë marrë rrugën, kanë shkuar për të krijer këtë ibadet apo këtë obligim fetar që nuk është temë e jonë. Po me gjitha të në pra duhet të dim se këto dit janë dit të cilët Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu i ka bërë me vlerë shumë të madhe, nga se gjitho dit që është e vlefshme të kë Allahu Gjellëshanu ka një njare, pra si që e dim se dita gjuma apo muaj Ramazanit, nata e kadit. E këtu desha me thënë edhe se në këto 10 dit që është dit për të cilët neve në historinë islami i dim që janë ditë të cilët Allahu Gjellëshanu i ka plotësuar për Musajin a.s. përshkak se në ditët që ka folët në Turi Sina, kanë qenë 30 ditët e muajt Dhulhijhe, Dhulkade, pastaj Allahu i ka plotësuar edhe me 10 ditët qërat të Dhulhijhes. Thamë se janë është obligim haqi, e këtë 10 ditët ashtu si që i bënë të vlefshme në netët e fundit të muajt Ramazanit që është nata e katit, këtu po ashtu e kemi një dit të shumë të rëndësishme që është dita e Arafatit, që sigurisht do të ketë tem të posaqme për vlerën dhe rëndësin e ditës e Arafatit. Përndaj, egzistojnë edhe ajetet të Kurani Kerimit, po egzistojnë edhe hadise shumë të pengamejt a.s. të cilët flasin për këto 10 dit. Është ajeti kuranor që neve gjithë e dim, Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellaluhu në Kurani Suratul në ajetin e parë të Allahu Gjellëshanu që thëtë wal fejri, wal ejalin, ashër, wal shafi, wal watër, këtu përmenden pra 10 ditet apo ditet të cilët djetarët islam, komentatorit të Kurani thënë që Allahu betohet për këto 10 dit të cilët janë dit me vlerë. Po ashtu pejgamberi a.s. në një hadith ka thënë veprat e mira që janë aq të mira nuk mund të marrin vlerë ditët e tjera, mas shumëti
ashtu siç mund të marrin vlerë dhe të dashura tek Allahu, e që janë ibadetet, obligimet, punët e mira, fjalët e mira në këto 10 ditë. E kanë pyetur pejgamberin alayhis salatu wassalam, thënë ja Resulullah, edhe ai i cili shkon dhe bie dëshmor, pra edhe xhihadi, tha pejgamberi alayhis salatu wassalam se përveç edhe ati i cili merr shpirtin e tij, jetën e tij, vendos që të shkojë të sakrifikojë pra për hir të Allahut xhaleshanu dhe e merr të gjithë pasurinë dhe nuk kthehet as vet e talan e pasurinë, as pasurinë nuk e kthen e talan e vetë. Pra i jep të gjithë për hir të Allahut xhaleshanu wa jalla jalaluhu. Andaj dietarët e Islam po ashtu edhe hadithi tjetër madhështor të cilët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, dita më madhështore është dita e Kurban Bajramit dhe pastaj ditët pasaj, dhe me thonë ditët që ka përmend që janë në ditët e Dhulhijgjës. Hafsa, radiallahu anha, bashkëshortja për nga mejtë alai sratu e sram, nga se ne e di mirë se për ibadetet na file, për edhe për obligimet qera, mës mirë ti nga kanë të reguar atat të cintë këtë qenë mësa afërmi, afër për nga mejtë alai sratu e sram. Këto që këtë pikrisht një ndër bashkëshortet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, që është Hafsa, e që thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte katër gjëra nuk i lente kuri në jetën e tij: agjërimin e ditës së Ashures, pastaj thonte agjërimin e 10 ditëve të Dhulhijhes, agjërimin e 3 ditëve të çdo muajit dhe faljen e 2 rekjateve para namazit të sabahut, pra namazin sunetit të sabahut që kanë edhe vlerën e vete. Dhe me thanë që në përmend të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë hadis se gjithmonë i ka agjëruar nga se e ka ditë ai mas mirti se çfarë rëndësie dhe çfarë roli dhe çfarë vlere kanë këto 10 ditët të cilët janë ditët e Dhulhijhes. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadis tjetër që tregon Said ibn Jubairi radhiyallahu anhu thotë që kur hinqin 10 ditët e muajt Dhulhijhe, pejgamberi alayhi salatu wassalam falej aq shumë sa që askush nuk falej si ai, dhe thoshte mos i fikni llambat e këtyre netëve të Dhulhijhes, nga se i pëlqente shumë adhurimi në këto net të bekuar. Dietarët kanë thënë që kur thet mos i fikni llambat, nuk ka qenë fjala të fiken dritat, por ka qenë fjala mos fiket ajo urtësia dhe mirësia asaj drite që Allahu xhalleshanu ve xhalle xhelalu e jep në këtë ditë. Shfrytëzohen, domethënë. Shfrytëzohen për të mirë, për të bërë ibadete. Çështja tjetër që neve duhet ta kuptojmë në vlerën e këtyre 10 ditëve është e po ashtu se si thamë edhe më herët se Allahu xhalleshanu hu diçka e ka vlerësuar me diçka e ka bërë, ka ndodhur diçka. Kur përmendëm rastin e muajit të Ramazanit, 10 natët e fundit, ne përmendëm natën e Kadrit, ka qenë me vlerë për shkak se ka fillimi i shpalljes së Kuranit Kerimit. Ndërsa këto 10 natë tregohet që ka qenë përfundimi i shpalljes së Kuranit Kerimit, pra kur ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Arafat. Andaj edhe këto ditët janë ditë të cilat vërtet Allahu xhalleshanu ve xhalle xhelaluhu ju ka dhanë mundësin shumë njerëzve, shumë besimtarve të cilët të shkojnë dhe të krinë ibadetet Allahu Gjeleshanu, të krinë haqin, pra të krinë safajnë, të veshin i hramin, edhe kështu më radhë, për të cilën e lusim Allahu Gjeleshanu që Allahu t'ju a letësoj atire që janë bënë një të li, kushtë atire të cilët nuk kanë qenë një të li, Allahu ja mundësoft në shalom vitet e arshme, të mundësoj që të krinë këtë obligim nga se me të vërtet ka vlerë shumë të madhe, që sigurisht shikuesit apo ndëgjuesit e kanë dëgjuar edhe nga hoxhallarët të tjerë dhe e dinë mirë se vlerën e krijes së haxhit edhe ditëve. Ashtu. Pasi që jemi kjo vlerësimi 10 ditës të Dhulhijhes. Tash është koha e haxhit. Më së tepërmi është një ofertë speciale për haxhit. Pasi që e shfrytëzojnë momentin atje, janë në Arafat, janë Safa, domethënë bën namazet i falin në Kabe, i falin namazet në xhamin e pejgamberit. A thua çka ka mundësi ne të shfrytëzojmë nga këto 10 ditë? Pasi që ne nuk kemi fatin, kemi pat fati si vetë. Po, ashtu siç e përmendëm më herët, vërtet të lumtë ata të cilët kanë marrë rrugën dhe janë atje. Tani i krijnë ato ritualet fetare për të cilët Allahu xhalleshanu ve xhalle xhelaluhu ka bërë farsa. Ashtu. Neve si musliman në këto 10 ditëshin e parë të Dhulhijhes, në qofë se Allahu Gjellëshanu vë Gjellë Gjellalu nuk na e mundësoj, apo nuk patëm fatin që neve të jemi afër qabes. Dhe të këshëm thanë që ne kemi mundësin të jemi më afër gjamisë.
Në qëfë se nuk patëm mundësi të jecim sajnë dhe mervën atë rrugën, kemi mundësi të shpështojmë rrugë, kamët tonë, mas shumë ti duke shkuar në gjami, duke bërë një vepër të mirë, duke vizituar familje të afërmit edhe kështu me radhë. Në qëfë se neve nuk këna je për të rasin në këto 10 ditë të gjuajmë me gurë, shejtanin, me guralec, ama kemi mundësi të i prishim mardhanit ma me shejtanit, të i thame, deri këtu më kema shtru për këtë punë dhe për këtë punë, sotë të që ma na vazhdojmë të i krim obligimet Allahut Gjellëshanu, i këthemi pra obligimeve Allahut Subhanu wa Ta'ala, dhe në këtë mënirë kemi mundësi. Në qofë se neve nuk patëm mundësi, për shumë të bëjmë tavafin, apo nuk patëm mundësi, të jemi në ditën Arafatit, vëllaj, kemi mundësi të agjërojmë këtu, kemi mundësi pra që neve këtu të bëjmë ibadete, dhe se Allahu Gjeleshanu është aj urti, është aj i miri që neve në ndëgjon dhe në ishen një jetet tonë dhe sinceritetin tonë në zemra tonë, sa neve kemi mundësi. Pra ndaj do të ishte mirë që shdo musliman në këto 10 ditët pra, pika e parë që duhet të bëhet të pendimi, të ubja, të lusin Allahun Gjeleshanu që t'ja falë mëkatit, dhe në këtë mënirë do t'a hidrojnë shejtanin, do t'a largojnë shejtanin, dhe do t'pajtojnë me Allahun Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu, edhe kështu të shpeshtojnë rrugët avo kambët e tire, mas shumë t'in gjami, në vendet të hajrit, në mexhliset të hajrit, dhe vazhdojnë hapat e tire mas te përmi, duke i bërë zjaret familjet e tire, duke kërkuar faljet e ka Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu, të pajtojt me njerëzit të cilët ka qeni hidhuruar, dhe në këtë mënirë, aj sigurisht do të fitoj shpërblimin e asajt të cilët vërtet nuk ka pat mundësi tjeta që, mirë po është munduar me sinceritetin më të madhë që t'i krijoj obligimet Allahu Gjeleshanu, dhe në këtë mënirë aj tjetë ma afër Allah dhe t'i regulloj raportet me Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe të dëgjojmë ajetin e javës. Pasi që dëgjuam ajetin e javës, tash vazhdojmë në temën tonë të cilën e filluam pak më herët. Hoqë, diskutuam rreth 10 ditëshit të Dhulhijxhës, vlerës e tyre. Në këta 10 ditë kuptohet se kryet e rituali apo kushti i 5 i islamit i cili është haqji. A thu, vetëm ki obligim është brenda këtine 10 ditëve, apo kemi edhe obligime tjera, apo vajgjibë ose farzë e tjera të cilët besimtari ka mundësi të realizohën këtë dhe ditë? Sigurisht, në islam, unë shpesherë themë, islami është shumë i madhë. Është një fe e cila Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelaluhu, themi, nuk dim si si të falemendrojmë që në ka bërë t'jemi antarë të kësaj feje, ka që të këndshme, ka që të bukur, ka që të mirë, e cila edhe obligimet që na i ka obliguar Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu, vëllaj nuk na ka obliguar se aj është i nevojshëm për detyrat tonë. Ose në bingarkon nga e mundësi që kemi? Asësi, po. Ne dim se gjitho obligim që Allahu Gjeleshanu kërkon për nesh, është që neve të arim shkallën e takvallëkit, shkallën e devaqëmërisë. Vëllaj nuk ka Allahu Gjeleshanu nevoj për devaqëmërinë tonë. Por devoqëmëria e jonë arrinë kënaqësi në Allahu Gjeleshanu që ne me atë devoqëmëri dhe me atë takvallëk të jemi të mirë nda njëri tjetëri. Ashtu si që kaluam mujnë e Ramazanit, përveç që e kishim fars obligimin e Ramazanit, neve Allahu Gjeleshanu e Gjelle Gjelalu prakritim edhe një ritual tjetër në darjen e sadakas. Pse e bëm ata, sadakatul fitrin,
për të ndihmuar, për të afruar me njerëzit skamnorët, jetimat të cilët kajnë nevoj. Pra, neve edhe me obligimet, edhe pse kemi agjerua për sëri, Allahu në ka bërë me dirë që mos t'i harojmë të tjerët, dheri sa jemi duke bërë ibadetin. Pra, edhe haqin kërë jemi duke e kryrë këtë obligim madhështor një prej sharteve, për sëri edhe në këto 10 ditë, të parat të dhulhijgjës, Allahu Gjellëshanu vë Gjellë Gjellalu, neve si muslima dhe këtë duhet jemi krenarë, duhet të mburim e vëllaj, nuk duhet të na vjetë turp nga ki islami madhë. Pse? Përshkak se përseri na mendojme edhe për të tjerët. E qëfar jemi të obliguar? Jemi të obliguar me therjen e kurbanit, pra me sakrificën që themi është kurbani një simbol i sakrificës për të shtuar dashurin, për të ndihmuar me të tjerët, me njerëzit tjerë, nëse muslimani nuk godzon asë njëherë të largoj mendjen edhe mendimin nga njerëzit e tjerët dhe të mendoj vetëm për vetën e ti. Pra, kjo në bën të kuptojmë se gjdo obligim fetar, gjdo detir fetar, që Allahu Gjellëshanu në ka obliguar neve, pra në ka bën që neve përveç asaj që kërkojmë të regullojmë raportet me Allah, të regullojmë raportet me njërët që. Dhe me thënë, gjdo i badet ka dy lidhje. Lidhje edhe me kryusin edhe me kryesat. Edhe atë horizontale dhe atë vertikale. Përndaj është me rëndësi se në këto 10 ditët besimtarët janë të obliguar edhe me prerjen e kurbanit. Në shërët përmendin një ajet të Kurani Kerimit, ku Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu në Suratul Al-Maide, në ajeti 27, thotë, i thot për nga merit a.s. e obligon për nga merit sallallahu a.s. thot ledzojo atire jahudive apo njerëzive të qirë në gjarjen e vërtet të ty gjemve të ademit kur të dif lijuan sakrifikuan kurban nga të cilet njerit ju pranua ndërsa tjetrit nuk ju pranua. Aj që nuk ju pranua i tha unë do të mbis e kitë tjetri që ju pranua. Pra, tha vetëm, Allahu pranon vetëm prej të sinqerteve. Nuk zgjodha rastisht këtë ajet të Kurani Kerimit. Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu të regon në këtë ajet, i thot për nga meri të lesratu e selam që të ja të regoj në gjarën e njerëzve pra edhe populatës tjetër, se ki sakrific nuk është hera e parë që ndodhë, ka ndodhë dhe ma herët. Dhe me thanë që Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu pranon prej njerëzve vetëm nga ato të sinqertit. Nëse ka mundësi njëriu të sakrifikon, të bëjnë dy veta, një pun, mirë për njëra të pranohet të kallahu e tjetre, kjo, atë njëtën, me të njëtën njëtë, nështë ta e kënë bërra ata, mirë për është shumë më rëndësi një jeti dhe sinceriteti të kallahu gjellëshanu e gjellë gjellaluhu. Prandaj, vetë fjala kurbanit, apo që jemi të obliguar dhe e kemi për detyrë, dhe me thanë, pranojmë, na me dëshirën më të madhe që t'i nënshtrohemi dhe t'i dërzohemi plotësisht Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Pra aji cili vendosë që të therë kurban për hirë të Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu, pra aji e tregonë se jo vetëm kurbanin, po aji është në gjendje gjdo gjën nga pasuria e ti, por edhe nga jeta e ti, edhe në që se kërkon Allahu dhe shpirtin, aji është në gjendje pra të sakrifikoj. Por, kjo sakrificë, që njerëzit fatkesisht themi sot shojmë se shumë mundohen, ndihmojnë, t'japin, mirë për sa e ka një jetin e pasrë. Sa ta e bëjnë për hirë të Allahu Gjellëshanu dhe kurbani, që është një prej simboleve të sakrificës të cilët njeriu duhet të bëjnë për hirë të Allahu Gjellëshanu e Gjellëshanu, duhet në bëjnë me dje se neve, vërtet duhet të dërzojmi, ti në nështrojmi Allahu Gjellëshanu me plot dëshirën tonë, nga se na vetë edhe kretë që ka kemi, jemi nga Allahu Gjellëshanu dhe ajna i ka dhonë. Andaj, neve duhet të jemi të nënështruar, të dërzuar, duke pastruar një jetin tonë, duke pastruar zemra tona dhe për të bërë për hirë të Allahut Gjellëshanu hua Gjellaluhu. Ku jemi kjo pjesë tash, mundësisht, pasi që e përmendet a jetin kuranor, i cili ka të bën me djemë të Ademit a.s. konkretisht Habilin dhe Kabilin, kjo në jep një sinjal edhe për historikun e kurbanit. Keni mundësit në flisë në diçka rreth historiku të kurbanit, dhe më thënë. Kurbani, jo vetëm në fenë tonë, të mund të shumë edhe në religionet qera, edhe në fejtë qera, nga se gjatë, po që të him në studimet e kurbani, do të shumë se kjo ka egzistuar shumë edhe nuk është vetëm suneti për nga merit e sratu e sëra, por do të shumë se ka ndodhe dhe maherët të këbite
Ademir prap, prej kur është fillu një njëri, me thanë është, si ka qenë e kurbani, ne nuk themi se ka qenë dash, apo ka qenë lop, apo ka qenë deve, apo ka qenë diçka tjetër. Me thanë përmendet se ata kanë vendosë që të sakrifikojnë diçka, nga se fjala kurbani me thanë sakrific, e cila njëriu vendosë që të japë diçka, apo të prejnë diçka, apo të derdë gjak diçka, për hirtë Allah Gjeleshanu, vë gjellë gjelaluhum. Përveç asaj, neve kemi gjatë historisë të regojët edhe rashti i Ibrahimit a.s. edhe me djalin e ti, Ismailit. Dhe kjo, Allahu Gjellëshanu shumë bukur edhe shumë raste e përmend edhe në Kur'an, në gjarin që Ibrahimi a.s. ka vendos apo ka pa ndër dhe është ka qenë i obliguar për ta therë djalin e ti. Edhe kjo të regojë se ka qenë paska egzistu kurbani edhe maherën. Në qofë se të këpengamere të qirë nuk mund të shojmë kësë lënë raste, për shojmë sakrificat të tjera. Rastin e Nuhit a.s. ka qenë sakrific në vete, 950 vjetë të thirisht dhe tjesë është aqë i vendosur dhe aqë bërrisht që ndrojsh duke thirë njërzit në rrugën Allahot. Edhe janë i farëllë e sakrificit. Po, me karakter tjetër ashtë. Sigurisht, ose kemi rastin e shembulin e nënës të Musait a.s. e cile e vendosin sëndëk. E vladin, pa. Vladin e vetë, fmiun e vetë dhe fugin në detë duke mos e ditur se qëfar ndodhe, ose si shtonë djetarët kanë thanë ata, ajo ka mendu një herë në fillim se shumë shpet do të takohet, po ka qenë urësia Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu ashtu në atë mënirë që ajo përsëri të bere në dorën e faronit, vaj të rritë të të këpalati i faronit, të rritët edhe përsëri të këthet edhe nanës vetë edhe të këthet. A kam qëllimi ajë se ka sakrifiku, ka dhënë diçka. Edhe çdo pejgamberi Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu. Dhe çdo besimtar pra mundohet të sakrifikoj dhe është në gjendje të sakrifikoj. Andaj në që se him në urtësinë në njarës e Ibrahimit a.s. Vëllaj po është rënqese. Ta kujtosh që njëriu të marë vladin, fëmion e vetë, të therë edhe atë vetëm pëse obligu nga Allahu Gjellëshanu. Por të shosh në anën tjetër edukatën e Ismailit, fëmiju të cili ishte shumë i vogël, se si aj e pranoj ato, asë që nuk e kundërshtoj, po për kundër e zi, nga kush e urnuar nga Allahu Gjellëshanu, kri dhe obligimin ashtu si gjithdojnë. Kjo është ajo që ka ndodh edhe gjatë historisë, pra ka ndodh edhe maheret, edhe ka shumë rastet të cilët edhe pejgambert kanë sakrifikuar, në qofë se jo me kurban, me therjet të kurbanit, por kanë sakrifikuar në mënyra të ndryshme për të arritur ditë kënaqësinë Allahut. Nga se qëllimi dhe synimi i jonë si besimtar është që neve të arrim kënaqësinë Allahut Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellaluhu. Faleminderit, Afizat Efendi. Tash të dëgjojmë hadithin e javës dhe pas të dëgjojmë hadithin e javës dhe të vazhdojmë me temën. Të ndëruar të leshikuos, pasi që dëgjuam hadithin e javës, tash vazhdojmë me hoxhën tonë të ndëruar, të diskutojmë edhe për pikën e fundit të temës sonë të sodit, rreth urtësisë së kurbanit. Pasi që diskutojmë rreth kurbanit, obligueshmërisë së kurbanit, flasim diçka rreth urtësisë së kurbanit. Edhe pse ne u përmendëm edhe disa urtësi, por duhet të kuptojmë edhe një gjënë se pasi islami thamë që është nënshtrim, islami është dorëzim.
edhe në këtë obligim besimtari tregon që Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu për Allahun është i gatshëm të bëjë gjithë qka. Kurbani mbetet ka qenë, do të jetë, është dhe do të mbetet edhe më të qenë, simbol i heroizmit. Do të mbetet simbol i sakrificës, do të mbetet si simbol i bindjes së fort ndaj urdhrave të Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu, qish prej kohës Ibrahimit a.s. në qofse përsëri këthejemi pak asaj ati rasti, kur Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu e përmend edhe në Kur'an dhe thot, kur Ibrahimi a.s. u lut, o Zot, më jep një gjallë të mbarë. Në kjo neve mund të kuptojmë se gjdo prind e ka obligim që të lut Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu edhe për evlat të mbarë, edhe për fmi të mbarë, edhe për gjdo gjanë, edhe për pasurin e qofse Allahu Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu i kërkojmë ati që të najapë, të kërkojmë që ajo tjetë e hajrit e dobishme, se vallaj ka mundësia dhe pasurin e tjetë e damshme për njeri jo. Kështu, Allahu Gjellëshanu thotë, ne i adhuruam ati një gjallë me mendje në kokë, të menqër, pra, dhe me thamë. Kur fëmi u rritë, deri sa mund të vrapon të i tha ati, biri im, unë të shikoj ti në andër si kur po të therë, pra, ja të regonë rastin, e kështu që biri e pranoj, me mirësi, me devoqëmëri, dhe vetëm se i tha, o bab, o baba, o babush im, në të mënirën më përkëdhenëse, me thonë që ti thush gjallet dhe të therri, dhe e përsërit e thotë, o babush, o i dashë, kjo të me thonë sa e vërtet ka pat një urci dhe një menquri, dhe i thotë, bëja atë që ka të ka urdhruar Allahu Gjellëshanu e Gjellëshanu. Nga kjo, nga këto raste të Ibrahimit a.s. neve na jep me dje që të kuptojmë se derisa dikush i sakrifikon gjallin, neve nuk jemi sot në gjendje që djalët tonë apo fëmijët tonë t'i zgjojmë prej gjumit, t'i aprishim gjumin namazin e sabahut. Ne nuk kemi mundësi për shembull të bëjmë diçka që t'ja marrim edhe një lojë prej kompjuterit fëmijut se e dim se e dëmton dhe e humb kohën aty për ta çuar të mësoje apo t'i bëjë detyrat e shtëpisë apo të mësoje leximin e Kuranit apo të kapet për shkollë edhe kështu me radhë. Domethënë ne ja sa është ajo largimi, kjo në e bon që neve kur ta kujtojmë vetëm urtësin se pse ka ndodhë kurbani dhe si ka qenë rasti, neve sot edhe mënirën e Ibrahimit a.s. duke lutur Allahun Gjellëshanu hu të japë një fëmi të harit, por edhe mënirën e edukuasit të fëmiut të ti se si e ka prit. Andaj, kjo në të regon që neve duhet të sakrifikojmë shumë. Jo, vetëm në therjen e kurbanit tonë, ne duhet të kujtojmë këtë, se sa e na jemi të dërzuar dhe të nënshtruar ndaj Allahu Gjellëshanu me fëmi tonë, me pasurin tonë, dhe na çfarë bëjmë kur Allahu kërkon për diçka për ne. Kërkon zeqatin, ne ati gjojmë mangësi, gjojmë arsije, mundohemi gjojmë punë, kërkon të haqi, gjithë njerëzit mundohemi pëse me shku në haqë, me bëndë diçka tjetër, asë është ma mirë, e mpit që të interesantë që neve sigurisht, pa? A kjo du me thënë që ne nuk jemi të edukuar dhe nuk jemi nënshtruar dhe dërzuar Allahu Subhanu wa Ta'ala ashtu si që kërkon Allahu Gjellëshanu apo si që janë dërzuar pejgamberët më herëshëm. Prandaj neve e kemi obligim dhe detyrë parësore që neve gjithmonë në jetën tonë, pra kurbani shtosh, si simbol i sakrificës, duhet na e kujtoj apo të na mësoj, të na edukoj se neve duhet jemi të gatshëm. Nëse Allahu kërkon prej nesh që neve fëmijët tanë t'i mësojmë dijen, t'i mbrojmë nga zjarrin e xhehenemit, neve duhet ta kemi këtë parasysh. Jo t'i lëm ashtu në atë mënyrë, na vije keq të zgjojmë prej xhumit apo si themi, hajde falaj namazin babi me mua, çkem të falim bashkërisht ose hajde merre librin, lexoj edhe ti diçka apo ta detyrosh diçka tjetër. Kur ta kuptojmë se dikush i ka qenë gjendje edhe për ta therrë, dhe pse Allahu ka qenë urtësi që... Por e vladi ka bërë durim edhe therjen. Edhe ajo është urtësi para prigaditjes në vete. Prandaj, po ashtu, kurbani është manifestim, si urtësi mund ta kuptojmë, i dhuntive të Allahu Gjellëshanu. Thotë Allahu Subhanu wa Ta'ala në Kur'an, që e dim gjithë Suretul Kauthar, inna atajna kel Kauthar, fe salli li rabbike wa nher, kur përmend Allahu Gjellëshanu, mirësin dhe begatin që Allahu Subhanu wa Ta'ala ja ka dhanë pejgamberit e salatu e sëllam, jo vetëm ati, po gjithë umetit e ti, nga si mirësin më e madhe se sa islami, unë nuk mendoj se ka dikun. E kur njeri, vetëm këtë ta kuptoj, vetëm këtë ta mane se Allahu më ka borë musliman, po vallaj ka mund të nalane edhe jashta islamit, si që ka shumë njerës. Prandaj, është mirë që Allahu, si që e urdhon për nga merin a.s. duke i thënë, pra përveç asa që a kemi thënë të mirat, pra ti
fal namaz dhe prej kurban. Manifestimi se si na duhet ta falemendrojmë Allahun xhaleshan dhe ti tregojmë Allahut se na jemi të kënaqur që neve na ke bër të jemi musliman, na ke bër kështu siç jemi, na pra jemi në gjendje të falim namazin, të bijem në sejdë, por përveç asaj edhe të sakrifikojmë therrim kurban për hir të Allahut xhaleshan dhe pse ka urtësi të shumta të cilët dietarët islam kanë nxjerr nga kurbani. Ju falenderoj shumë që ishit sonde pra me ne. Allahu xhaleshan ju shpërbleft për kohën, për mundin që e dhatë. Të nderuar të shikues, ne sonde tash e përfundojmë këtë emision. Shpresojmë që të dëgjohemi në emisionet e radhës. Ju falenderoj.